Ati tani kalojmë nga Albani tek Nadiri dhe orakulli ynë Bes. Pse e kemi bërë bashkë këta të dy? Sepse ngjajmë Besi, flasim për gjëra që si kupton njeriu. Po le të dëgjojmë Nadirin me mistere të mistershme. Njeriu nuk shikonte kështu siç shohim sot, po shikonte në 2D dhe mendohet që shikonte në bardhëzi. Si qend? Jo me ngjyra. Si të shojmë sot. Ma eqe, eqe, se përdoj me puta dhe që qëmë të shimë. Dalë se ka dhe një histori me UFO, pasaj të eqe. Për shumull, ka... Qeka? Kam njeri unë e vetëm, dhe po e përgatisët e... Po kryoni njeri e? I vetëmi njeri që... I vetëmi? Thot që ka vrar një qenje jashtokësore. Qenë apo qenje jashtokësore? Qenje, qenje. A ishte një metre gjysëm këshu, po janë të fortë, si që tregonaj. E dimë. Dhe e preu këtu. Me që e preu? Me biçak. Mi po, një copës të ti, ja qoj një miku të ti, një biolog. Një copa alieni. Dhe i nuk i përgjigje më. E shikonte, këtu fillon misteri tani. Kur mbas disa muajsh, mbas 6 muajsh, mori vesh që biologu i kishte vdekur. Okej. Okay. Po zgjidh misterin. Çfarë histori me vrasjen?